ajo që konvergojnë që të gjitha frymat që janë sot, është ajo që thete ti që në fund fare, pavarësisht se ç'a duam tjetër, sepse ne duam shumë gjëra të tjera, përveç se të largohet Edi Rama. Dhe kjo është një gjë që ka, domethënë le të themi që pushteti aktual ka haritur, ja ka dalë që të na bashkojë të gjithëve në një pjesë të paktën, në një pjesë të përbashkët që të gjithë kërkojmë heqjen e individit dhe më pas pastaj gjithë secili sipas modelit vet kërkon heqjen e modelit të njeriu. Kërkon heqjen e modelit sistemi që e ka krijuar këtë njerëz apo gjithë mekanizmit politik siç është rasti jon, që kërkojmë ndryshim total të mekanizmit politik, sepse ky mekanizëm politik që kemi prodhuar na ka krijuar këtë model. Dhe normalisht zgjedhja elektorale që ka bërë opozita është për mendimin tim, okay, është në rregull, dy pushk kanë më mirë se një pushk. Do të thonë po futun gjithë në një vend janë një pushk. O bën dy pushk, tre pushk, katër pushk, edhe kjo është një gjë e mirë që paktën ta kuptojnë që kështu bëhet. Sa më shumë pushk, aq më shumë mundësi ke që ta vrasësh armikun kur e ke se vend gjithë në shenjë. Shumë pushk ishte 2017-ën, po shpëtoi. Jo, mos kishte shumë pushk, nuk kishte. Kështu që pati pati kurrë ka pushk. Shiko 2017-ën, 2000-ën e dera, nuk ka rëndsi pushka ka rëndsi baruti. Jo, ka rëndsi. Jo, prit. Ta themu në 2017-ën sumor verse ka vajti pushka, se dia e kishin të dy të njëjtë pushk. Jo, varet nga e mbanin ty tonë. E pra, bravo. Domethënë se varet se si e interpretoj. Ishte më mirë, shumë qartë. Ne mbajtëm timonin, hoqëm tepsin. Jo, jo, juve mbajtët timonin, mbajtët tepsin, i mbajtët gjitha. Se kanë fare këto. I mbajtët gjitha, po për mendimin tim, qasja në qoftë se opozita këtë radh nuk ka probleme me drejtimin e qytës, më fal, se thashë të qytës, siç ka pasur në 2017, se mor vesh aty se ku vajte pushka në 2017, apo jo, ti e di.